Të doshurit e mi, vëllezër dhe ju motra, thojnë ulemaja, 7 gjëra duhet t'i kemi gjithmonë të ngulitura në kokën tonë. Thot e para, mos u shqetësë me gjelozët. Mos u shqetësë me njerëzit që të gjelozojnë. Gjithmonë ka pas, ka dhe gjithmonë ka me pas. Mos u merr me njerëzit gjeloz. Absolutisht. Bile ndaj tyre, gjithmonë tregohu bos. Gjithmonë tregohu kokë lart. Mos ju trego dhimbja atyre. Mos ju trego mangësia atyre. Mos ju trego fukarallak atyre. Mos ju trego pamundësia atyre. Gjithmonë bos trego ndaj tyre. Mos u merr me ta. E dyta, mos ju lut smira ziut. Ai cili ka i natu rretje. Ai që sta dënë të mirë, mos ju lut kurrë atina. E din, po na mëson kjo fe, mos ju lut atë. Ai sta dënë të mirë, në burr, mos shkomi unë, mos shkomi ju lutën atina. Hiç. E treta, thot mos rre pran ignorantit. Mua bre burë, mos rre me ignorant. Rre me njerës të meqëm, rre me njerës. Nuk është i meqëm vetëm ai cili ka kry një fakultet, apo një shkollë profesionale. I meqër ai cili e din kërkesat e kësoj bote, kërkesat e individit, kërkesat e familjes, kërkesat e shoqërijës, i cili është i përkushtuar për vete, për familje, për fe, për adhve. Edhe nëse nuk ka një fakultet apo një diçka, rre me këta. Po mos rre me një njeri që është ignorant, ai mundet më konën akademik, po ignorant, nuk e do të mirë në burë, nuk të mësën. Për këta Zotin ai ka të rjekë vrejtjen për mes Muhammed Mustafas, ku sheko një njohuri dhe nuk u ashpërndon të tjereve, ne esër ko mu konë i lidhur me litar prej gjehenemit. Pse ke pos një njohuri e nuk e ke nda me tjertë? E trejta. E katërta, mos kundërshta as kënd që është më i fortë se ti. Është më i fortë se ti o burë, mos kundërshta. Pse po kundërshtan, sepse nuk ka mundësi ti me u përball me të. Jepe mesazhin via trosha, mirë po me ata me emën të përvetshëm, mos u merr. E pesta me radhë, mos u vllazëro me hipokrit. Hipokriti është hipokrit, nuk ka mundësi, nuk ka nevojë mi thon vëlla. Nuk ka nevojë mi thon vëlla hipokritit, sepse ai është i atill të dashurit e mi. E gjashta, mos u shoqëro me kopracin. Vëllai ai cili është dorë shtrydh. Mos u shoqëro burse edhe ty ka më të bëj ashtu. E keni vërejt, do janë konë shumë zemër gjonë, a mo bashkë shumë dhe thët janë të kurë, arsyja, vëlloj me ata njerë që re, janë shumë koproca. Dhe e shtota e fundit, dhe mos i trego sekretet e tua, as kujt, përveç njerëzve, që një me të dojnë, të besojnë, të përkërohin, kontribuojnë, bashkëndjen dhimbjen me tyje, atyve njerëzve që janë shumë të rallë të veçantë, hapja zemrën dhe tregojav sekretet e tua. Për ndryshe tjerve, mos i trego sekrete. Sepse jemi të jetu, dashurit e minë këtë botë, njerëzit po ndryshojnë, ke je ka një kauzës bashku me ta, ke nda kapshatën e gojës me ta, ke nda robën me të, ke nda krevatin me të, ke nda gjithë shka për të mirën e këti venit, fejeset atë dhejut me të. Vjen një moment në lirije, vjen një moment në ngritjes me një pëst, vjen një moment e një bollokut, a i leqit harën, mirë po edhe po ti keq përdor, të gjitha ato që ti ke hop zemrën dajtina. Dhe sëtë jemi duke e po do thotë këtë mangësi dhe jemi prezent që të gjithë.